Hashem, çka i të bu mërë atë? Që qëre Hashimi? Hashim thot që, çka i të bu atë? O për mastie jam, o doj, për mastie, që qëre? Asi të më poa, he, qëre mare, për mastie jam, o bud, ku e mërë Hashimin? Hej njerëzi, mirë se vini në kanal temin, unë jam Avnuri dhe sot kam me prunga dhe një video Advanced Warfare Call of Duty Live, njerëzi, i nga të lumë bio ose në bio lab, Team Deathmatch, edhe kam mënu që si jeri me bo një DNA shumë të fort edhe të shpejt. 6, 5, 3, 4, 3, 2, 1, 0, let's go njerëzi. Jena të lu me një farë altia që s'kum lu shumë dhe i qëtash. Shumë pak kum lu, tash përgutëm pak. Nice, dy i moro. Në fillim, nice. Oh, ma ka rosë qaj. Njerëzi unë vynë një intro gjithë qysh. Do me thonë një intro ku avnar sive qështu. Amo një intro e mirë. Nëse ma bëni një intro të keq nuk kam e morë për video të mija. Amo nëse ma bëni një intro të mirë kam e bon për... Ka me përdur për videot mija, edhe keni me posta një linku në kanalin YouTube në description, ose që shthirët ajo, dhe më tha pusht. Ta është po koncentruar në pak njerëzi. Video tjetër ka me kon GTA 5 online. Kena me lu jashtë, dhe më tha në bot normal, edhe kena më bon kështë e sip kërën për një me. Aden që për bon ka njëher Gamecast TV, ose që zisene, ka me bon të njëjten. Gamecast TV, e përshëndes Gamecast TV, nëse e shetë qitë video. Dhe me tha, nëse e shetë, shkruj përpur një koment, thuj përshëndesje edhe ty ose gjithësene, se të du shumë loqken të hollë zemëra. Ta është 5 pa dik njerësi, bëq. Tash me mujtë me mojtë qështo, se jena të lutë dhe që tash mirë, amo po kam qefë pak ma shpejt, pak mu gutë për marë shumë, se a po të në fillim e qita një farë kampiri, a ke po, a keni po që shka bo kemper, ka, kempin, që ta morë, që, oh, Spotify njerëzi, amo që me bo sens është, tash me mujtë që më janis që tash me bo një streak, njo, dy, qëto është edhe njoni. Nice. Na vjeli po sens është. Ta është ka dole njerësi. Oh, ja, qa me bo atë s'kom pos shonc. Amo përpichtojt njerëzit. Po, qëto është njoni. Nice, qëta amurum edhe këto. Edhe ato amurum njerëzi. Normal se jina pusa e. Jina pusa. Nice! 4-0, dhe më thonë 4 pa dik dhe i qëtash. Oh, që që këmë dzonë, ha? Nëse doni, ja u bëj edhe një video që shluju në përshem me qëfar alti janë që të luj, që si sene, më i me bo që si video, nëse doni, shkunë në komente. Se ju përshini që e luj mirë që të luj, dhe më thonë nuk e luj keq, dhe më thonë bëna që tash dronin. E qes edhe EMP e bona. EMP është që smuj me fluturu ata për një 20 sekunda, nuk e di vë dhoj. Qashtu më duket. Dhejt pa dik njerëzit tash. Oh, nice. Qëto mu ishë me nëzo. A, na vjidhe, sens është. Shpejt, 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 me mu që aty me dol. Përpër është një një. Nice. Edhe një. Qëta më ishë me murë. E, nice! Që kjo alti është një MP, du me thonë nuk është shumë e mirë pislorë këtit. Edhe me qëta alti kur s'këm bohë alo DNA. Po pu kam qef ju me poli gjishka tjetër, du me thonë ju veç alti jetë njëta. Se me lume një farë alti jetë tjetër që më pëlqenë mu shumë, kisha bonë në sub DNA. O shëta një shumë letë për mu. Qëtu nice. Murë më do vita qëtu mirë. O, që ato s'pë mëj me rrugë njerëzi, se e ka, ahajtë se sens është, e ka posë shieldin, ose që shthirët në shqip nuk e di u lojnë. Qaj isho dhe... Oh my god! Po, më pështoj teammate, ja, falim dirë teammate. Qëto është njoni? E
paska vjet që të vjen njoni, nice. Tash që tu është njoni, ka dal, ka dal. Oh, dy! Shpet, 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 ik. Ka dal, ik atja. Tash këta më morëm qëtu. Nice. Oh, njerës dhe 25. Oh, 25, 26 pa dik dhe qëtash. 80, 28, pu mujna. 27, 28. O njerëz, ja nësa shpejt e këmë bo. Nisë të non. Njerëzi. Njerëzi nëse, nëse bëj DNA që ka të shpejt, lenë një like, oh my god. Oh my god DNA. Ma shpejt se 3 minuta këmë bo. Oh, wow, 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 shit, ey. Wow. Njerëzi DNA. Life, ma shpejt se 3 minuta. Oh, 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 oh. Njerëzi, qka jem të bo me kundërshtor? Qka jem të bo me kundërshtor, njerëzi? Qka jem të bo? Së pëmoj me dik, mo. Jum hin beast mode, njerëzi. Gamecast TV, ose Shqip Gaming, ose ku me dit kush e këqyr qit video. Shkruun e në komente, shkruun e gjithka, se u mëtet. Njerëzi, u kry luja goti, e kum qita shava tu, men. Bravo, e njerëzit, nëse ju ka pëlqyer kjo video, lajnë një like edhe një subscribe. Tjetra video ka me kon GTA 5, do me tha online, si për një makina me bomb, qëto është shenja apet gjillin e fundit. E qëtash po thamon e tung miru poshim, shihem video tjetër, tung.